Në limitet e kohës, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka dorëzuar të mërkurën në 24 shkurtit pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve listën e koalicionit opozitar me të cilën Partia Demokratike do të futet në zgjedhjet e 25 prillit. Shqipëria fiton do të quhet koalicioni që Basha nënshkroi me aleatët e tij e që do të kandidojë përballë socialistëve. Pjesë e këtij koalicioni do të jenë të gjitha partitë pjesëpërbërëse të opozitës së bashkuar me përjashtim të LSI-s, e cila pritet të dalë me listën e saj të veçantë. Kryedemokrati Basha, pas një takimi kokë më kokë me Monika Kryemadhin, arriti në vendimin e daljes në listat të veçanta të LSI-s dhe PD-s më 25 prill. Vetëm në qarkun e Dibrës dhe të Kuksit, Partia Demokratike dhe LSI garojnë me një listë përbashkët. Pjesë e koalicionit PD, Alianca për Ndryshim do të jetë Partia Republikane e Fatmir Mediut, Lëvizja për Zhvillim Kombëtare Dashamir Shehit, Partia Agrare Ambientaliste Agrondukës, Partia Demokristiane Nard Ndokës, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, Evangjel Dules, Partia Drejtësi Integrim dhe Unitet e Shpëtimit Drizit, Balli Kombëtari Artur Roshit nga Opozita Parlamentare, PBLD e Arjan Starovës, PBD e Ulber Valterit, PLL e Shpëtima Xhami dhe PKD e Dimitër Muslias. Nard Ndoka ishte fillimisht ai i cili lajmëroi që nuk e ka firmosur marrëveshjen për të shkuar në koalicion së bashku me Kryedemokratin Lulzim Basha dhe 13 partitë tjera aleat. Por siç dhe u pa, pas disa negociatave në Selim Blu, marrëveshja u arrit në minutat e fundit. Një lëvizje surprizë është rikthimi i frymës së Re Demokratike në familjen tradicionale. Partia e themeluar nga ish presidenti Bamir Topi, një nga ish figurat kryesore të Partisë Demokratike, kësaj herë do të jetë parti në koalicion me Demokratët. Ky vendim është shoqëruar nga një tjetër e papritur, një ditë pasi përfaqësuesi i FRD-s, Sali Shehu, firmosi këtë marrëveshje, Bamir Topi njoftoi dorëheqjen nga drejtimi i partisë. Letra e dorëheqjes mbetet ende e paqartë, si edhe në kushtet në të cilat është ndërmarrë ky akt. Një tjetër kërkesë për regjistrimin se koalicion parazgjedhor për të marrë pjesë në zgjedhjet e 25 prillit ka mbërritur në KQZ. Kujtim gjuzi është bërë bashkë me Zef Shtjefnin, Selami Jenisheherin dhe Kostaq Papën, të katër aktualisht deputet të opozitës së re parlamentare. Ata do të garojnë si koalicion nën emrin Alianca Ora Kombëtare, Emigracioni, Bashkimi Popullor dhe Konservatorët. Parti përbërëse të këti koalicion janë Partia Kombëtare Konservatore Albania, Partia Ora Shqipëris, Partia Emigracioni Shqiptar, Partia Bashkimi Popullor i Pensionistëve Shqiptar. Ndërkohë nga ana tjetër, Partia Socialiste ka qertësuar përmes kryetarit Edi Rama se nuk do të ketë asnjë aleancë politike për zgjedhjet e 25 prillit dhe SPS do të garojë vetme. Në këto zgjedhje do të kërkojnë votën e qytetarëve për të përfaqësuar në parlament 40 subjekte zgjedhore, nga ku 35 janë parti, ndërsa 5 të tjerë janë kandidatë të pavarur.